Po, faleminderit kryetar. Në fakt, unë e përmenda që në fjalën time dhe gjatë relatimit, të paktën i takon një përgëzim ministrisë brendshme në fakt dhe për këtë iniciativë në një kohë kaq të shpejtë për na sjell që na ka sjell këtu në komision miratimin e këtij memorandumi. Është një memorandum i cili në vetvete do të jetë pjesë për të luftuar gjithë të fenomene që ne po diskutojmë. Gjithashtu, inkurajoj Ministrin e Brendshme që të filloj dhe me politika ndërgjegjësuese ndaj fenomenit të emigracionit të palishëm. Nuk është Shqipëria që ka vetëm emigracion palishëm. Jemi konshient gjithë vendet e botës ka emigracion palishëm. Por ajo çka ne sillim sot, sillim një memorandum për një shkëmbim informacioni për të lehtësuar punën e dy vendeve pjesëmarrëse dhe për të parandaluar këtë emigracion palishëm. Kështu që koleg, unë besoj që fjalët e tepërta nuk kanë vlerë për këtë memorandum dhe njëri u bëthire që ju ftoj që ta votoj. Faleminderit. Faleminderit zoti Xhoxhi, zoti Ali Beaj. Faleminderit zonja kryetare. Po koleg, do ta votoj. Do ta votoj sigurisht se kjo është një kërkesë e ardhur nga Mbretëria e Bashkuar. Po sigurisht do ta votoj me kokën ulur gjithë. Edhe ju të parët. Pse? Sepse nga ato pak të dhëna që dha zëvendës ministri, kuptohet situata e rëndë që është këtu, me qeverisjen. Se 12.000, së paku 12.000 shqiptarë në 6 muaj, pra 2.000 në vit, janë shumë 2.000 shqiptarë të ikin në një muaj vetëm në Mbretërinë e Bashkuar. Vetëm në Mbretërinë e Bashkuar, kjo është e tmeshme. Po, dakord, dhe miratojmë të aktin se kanë kërkuar ata për të mbajtur sigurisht edhe raportet. E mira me ta, për shkak se ata i ka zënë halli, po në parlament do duhet të diskutojmë edhe për arsye se pse jemi në këtë pikë. Se këta 2.000 shqiptarë që ikin në muaj, 12.000 në 6 muaj, apo në 9, s'ka rëndësi, se shtatori s'është mbyllur akoma. E duhet të mendojmë diçka. Çështjet e shtëpive të barit, çështjet e çunave të Londrës, çështjet që vjen korriku e gushti dhe mbushet bloku i Tiranës me makina me timon anglez, do duhet që politikës e këtij vendi i thonë diçka. Ta njerëz shkojnë atje, dhe për fatkeqësin e tyre, sigurisht, po edhe të këti vëndi që quhet Shqipëri, nuk është gjithë tjetër vetëm një potencial i madh kriminaliteti të cilin ne e eksportojmë, dhe që do të na kthehet kundra, si shtë është kryer në fakt. Edhe me rrezikun e izolimit, nuk e pyetam në kotë, në 2010-ën, një nga kërkesat e bashkimit Europian në atë kohë, Britania e Bashkuar ishte pjesë për liberalizimin e vizave, ishte ndalimi i migrimit të palishëm. Ndërkohë sot, situata është kryer totalisht në të kundër. Ska nevojë madje as për statistika që unë kërkova, ne i dua, sigurisht, për ndërgjegjësimin e deputetëve, teksa do gjykojnë për këtë, po e vërteta është plakuriq. Fenomeni i parë është shpopullimi, është fenomen i madhë që godet identitetin kombëtar. Do duhet të bëj se cilin të mendoj e të reflektoj thellë me kokën ulur. Së dyti është eksportimi kriminalitetit. Të paktën vetëm në këto 7-8 muaj të këti viti, në këtë komision, në këtë parlament, një herë në muaj, ne lidhim marveshje o ekstradimi, o riadhesimi, o shkëmbimi informacioni me Mbretërinë e Bashkuar. Mjafton intensiteti këtyre akteve për të kuptuar se sa rëndë është situata. Së treti, ju thash në njërë, rrezikimi i izolimit. Kjo është një gjë që do duhet mendoj kushdo.
Do thot, praktikisht shteti shqiptar është dorëzuar. Qeveria shqiptare është dorëzuar vetëm e sodit fenomenin. Ikin kaq, muajin tjetër ikin më shumë, marrin gomonet në krah, kalojnë La Manshin e më radh. Dhe ky është një dorëzim pa kushte i qeverisë shqiptare për të kuptuar që shkaku real pse ikin shqiptarët nuk është qejfi, nuk është luksi, është nevoja, është halli, është fukaralliku dhe ku ka fukarallik ka kriminalitet. Që do ta kthehet neve gjithë mbrapsht. Dhe jo vetëm kaq, po ka akoma dhe më tepër me papërgjegjshmërinë e qeverisë. Guxon, siç duket, që të hedhë në tryezë edhe amnistinë fiskale. Kuptoni se sa e rënd është situata qëndrimi i qeverisë shqiptare? Do të thotë, është incentivi më i madh që potencialit kriminal të mund të shtojë edhe më tepër, të jetë benzinë zjarrit. Po, çuna shqiptar, ikni, nxirrni para me shtëpitë e barit, kriminalitet, se vjen këtu dhe pastron në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndë. Por këto do duhet në fakt të debatoj, e të gjykoj, e të vlerësoj parlamenti shqiptar. Kjo është situata reale këtu brenda. Pa, për kërkesat që bëjnë Mbretëria e Bashkuar apo shtetet e tjera, absolutisht, do duhet të miratohen, por ne duhet kuptojmë situatën tonë të vështirë. Ky është thelbi i gjykimit. Tani unë e kuptoj që zëvendës ministri vjen këtu dhe kjo është një kulturë keqe politike, që thot, unë vi thjesht dhe vetëm për këtë akt, por nuk flas për aktet apo për arsyet e tjera. Jo, është përfaqësues politik. Dhe mira këtu do duhet ishte ministri brendshëm. Sepse para se ne të gjykojmë të vlerësojmë çfarë informacione do japim, si do ta japim me oficerin ndërlidhës, do të kuptojmë absolutisht atë që është çështja politike, që është kjo që unë thash, është në sytë të gjithëve. Faleminderit zotëri. Kështu që ky është një diskutim që do duhet ta bëjmë, e sidomos për çështje të tilla, të cilat prekin gjithë shqiptarët dhe s'do duhet ketë, po themi as ndarje në fakt, edhe pse pesha e përgjegjësisë dhe raporti i fajit ku është i qartë, është çështje e papërgjegjshmërisë së qeverisë. Po për shkakun se prek të gjithë shqiptarët, qëndrimi ky do të jetë, por diskutimi për këtë çështje do duhet të jetë i të gjithëve, dhe kurse si askush, as në të sallë, as në qeveri, as parlament, s'duhet të ngrej e të tregoj se sa të zellshëm jemi ne për të miratuar këtë lloj marrëveshjesh. Faleminderit zotë kryetare. Faleminderit zotë Alibej, nuk ka më diskutime. Atëherë koleg, nuk kam vetëm 2-3 komentet mija në para se të kalojmë votim, lidhje me këtë çështje. Çështjet e emigracionit palishëm nuk janë fenomene që lindën sot, janë fenomene që e kanë shoqëruar Shqipërinë ashtu siç edhe i shoqërojnë dhe vende anëtare të Bashkimit Evropian sot. Në forma të ndryshme, sigurisht vendet kanë specifikat e tyre, ama gjithë kanë probleme me emigracionin e palishëm. Ktu nuk është çështje as për emocione, as për kredo politike, ky është një fenomen që do na duhet të jemi të gjithë në fakt aktiv për ta kuptuar. Unë nuk jam absolutisht dakord me komentin që qeveria është dorëzuar apo shteti shqiptar është dorëzuar, sepse edhe akti sotëm është një nga ato mjete ligjore për t'i dhënë një përgjigje këtij fenomeni. Në fakt, nuk është vetëm një kërkesë e Mbretërisë së Bashkuar, është në kuadër të bashkëpunimit të vazhdueshëm të shtetit shqiptar me Mbretërinë e Bashkuar, sepse siç e tham, ky fenomen nuk është sot. Po ti marrim statistikat e ti shohim, pa emocion, pa i përdorur sipas takatit dhe interesit politik, ka ulje ngritje të rasteve, ashtu si kundër situata në këtë ditë është ajo që paraqiti zëvendësministri. Ka një strategji për luftën ndaj emigracionit të palishëm, e cila tashmë është duke u rishikuar pasi, siç e tha zëvendësministri, kemi rezultatet për të kuptuar se çfarë ka ndodhur dhe si do duhet t'i përshtasim gjitha politikat në mënyrë që ta parandalojmë këtë fenomen, do ishte shumë mirë të ishte zero. Dakord jam, por unë nuk mendoj që ne këtu mund të bëjmë dot
gjetjen e shkakut, gjetjen e fajtorëve, sepse ky është një fenomen që ndodh në shumë vende, jo vetëm në rastin konkret për cilin ne po flasim. E rëndësishme është që ne të gjykojmë veprimet që po bëjmë dhe a mund të kontribuojmë që të bëhen më shumë veprime. Unë vetë e dëgjova zonjën Jahaj për programet që ata kanë, pa ato janë vetëm një pjesë e programeve në 5 bashkitë e veriut të Shqipërisë, sa i takon nxitjes së punësimit të trinjt. Unë vetë kam qenë e angazhuar edhe me deputetë të kuvendit që janë përfaqësues të këtyre zonave për të kuptuar se si mundet që të rinjt në këto zona apo të tjerë në këto zona të krijojnë në vendin e tyre të ardhmen e vet pa pasur interesin për ta lënë vendin. Shkaqet janë shumëta, unë nuk mendoj që ne kemi gjithë monopolin e të vërtetës këtu dhe të gjitha arsyeve për t'i vënë gishtin problemit dhe për thënë ky është problemi dhe zgjidhet në këtë formë. Siç e tha edhe zoti Alibia, ime drejt, ky është problemi të gjithëve, duhet të merremi të gjithë, duhet na shqetësojë të gjithëve. Dhe unë mendoj që ky memorandum për shkëmbim informacioni, i cili zgjeron duke ju përshtatur edhe situatës, mënyrën se si ndërveprojnë institucionet tona për ta parandaluar, është një hap i mirë që i bashkohet hapave të tjerë në këtë drejtim. Dhe ajo që vlerësoj më shumë këtu, ka të bëjë me faktin se këtu është dhënë informacion që kërkohet në lidhje me ndihmësit e njohur dhe të dyshuar, ata pra që e lehtësojnë këtë trafik të palishëm, sepse nëse presim ata që i nxisin njerëzit të përdorin këto mjete, pa diskutim do të kemi dhe një ulje të numrit. Shoqëruar kjo me politika për të nxitur njerëzit të vijojnë, të qëndrojnë në vend dhe për të mos qenë pre e migracionit palishëm, sepse përveç problemeve me ligjin, ata që shkojnë atje kanë probleme të cilat i prishin të ardhmen. Pra nëse do të shkojnë në mënyrë të palishme, do të kenë përballje me një tufë sankcionesh në Mbretërinë e Bashkuar, nëse do të merren me aktivitetet palishme, sigurisht do të jenë edhe pjesë e dënimeve penale. Pra, nisen për një të ardhme të bukur, në fakt përfundojnë me një jetë që u kthehet në ferr. Ndaj, është edhe çështje ndërgjegjësimi, është edhe çështje parandalimi, është edhe çështje nxitjes së politikave për t'i bindur njerëzit që kush është situata, çfarë pasoja është i presin, dhe për këtë unë patjetër që do t'i përgëzoj autoritetet e Ministrisë së Brendshme dhe autoritetet e tjera për punën që kanë bërë, se nuk është punë e kryerësot, është një punë në vijimsi dhe që tregon që do të vijojë të kryhet, por nga ana tjetër, kjo është një punë që e ka edhe rezultatin e vetë, sepse unë vetë nga kontaktet me kolegët e mi në legislativin e mbretërisë së bashkuar, kam marë feedback pozitiv për se çfarë po bëhet në këto kohë për t'i vënë frek këtij fenomeni, i cili do ishte mirë si të thashë ishte zero, por nuk mundet. Tani ta mbyllim këtë çështje me qënë se i dham besoj kohën e dur, zoti Majlaiku për efekt të mbledhjes tjetër, zonja Kuko, por ne vërtet do t'i donim këto statistika dhe t'i mbani një shënim, sepse ndoshta kolegët do duhet që t'i kenë për seancën e tentës për diskutime. Kalojm në votim për këtë projekt ligj, kush është dakord në barim? Pro, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Kush është dakord me nenin 1 të projekt ligjit? Pro, kundër abstenim, s'ka miratohet. Neni 2 i projekt ligjit? Pro, kundër abstenim, s'ka miratohet. Kush është dakord në tërësi me projekt ligjin, koleg? Pro, kundër abstenim, s'ka miratohet. Atë miratohet edhe në tërësi me konsensun e gjithë anëtarëve të komisionit. Të bëhet gati për seancën plenare ky projekt ligj. Vijojmë në pikën tjetër trendit ditës. Çështja tjetër zonja Kuko, ju kërkojmë ndjesë, ju mbajtëm gjatë, po çështje të rëndësisë për institucionin tuaj janë të dyja. Bëhet fjalë për marrëveshjen ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Emirateve të Bashkuara Arabe për bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe luftës kundër terrorizmit. Relator do të jetë zoti Deliu. Zonja Kuko, një përmbledhje e shkurtër e projekt aktit nga ana juaj. Ju faleminderit kryetare, të nderuar deputetë. Sipari ju falenderoj për votën e projekt ligjit të kaluar, i cili realisht është shumë i rëndësishëm dhe hap rrugën drejt një bashkëpunimi edhe më të ngushtë në zgjidhjen e problematikave që ekzistojnë në termat e migracionit të palishëm. Unë do doja të kaloja në pikën tjetër ku është projekt akti për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë e Emirateve të Bashkuara Arabe për bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe luftës kundër terrorizmit. Projekt akti për cilin po diskutohet sot është iniciuar në kuadër të forcimit të bashkëpunimit dhe përmirësimit të dhënies së kontributit të mëtejshëm në zhvillimin e marrëdhënieve dypalshe midis Republikës së Shqipërisë
dhe qeverisë e Emirateve të Bashkuara Arabe me qëllim luftën kundër krimit dhe kundër terrorizmit. Marrëveshja është propozuar nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Kjo marrëveshje është hartuar mbi bazën e dhe në frymën e respektimit të legjislacionit kombëtar të dy shteteve, marrëveshjeve ndërkombëtare të njohura dhe pranuara nga palët, duke respektuar parimet dhe rregullat të shkëmbimit të informacionit mbi të dhënat personale. Projekt marrëveshja përmban detyrim reciprok për palët për të bashkëpunuar në shkëmbimin e informacionit me synimin për të parandaluar, zbuluar dhe luftuar të gjitha format e krimeve, veçanërisht për vepra penale në fushat e poshënuara, si vepra terroriste, veprimtarit e grupeve terroriste, drejtuesit e këtyre grupeve, pjesëtarët dhe vendet e përqendrimit dhe trajtimit të tyre, veprat penale të financimit të terrorizmit në çdo kategori dhe mbështetjen e tij ose përdorimin e dyshuar në mbështetje dhe financim të terrorizmit, duke përfshirë parandalimin e pagesës së shpërblimeve për grupe terroriste. Gjithashtu, luftëtarët e huaj dhe dukuritë e ushqyerjeve të vetmuar, krimet e rënda kundër personit dhe pronës, veprat penale që përfshin korrupsionin, krimet e organizuara transnacionale, prodhimi dhe trafikimi palish shumë i armëve, municioneve, eksplozive dhe substancave bërthamore, kimike, materialeve radioaktive dhe biologjike, si dhe teknologjisë që lidhen me to dhe armëve të shkatrimit mas dhe armëve jo konvencionale. Gjithashtu, marrëveshja parashikon bashkëpunim. Keni qenë përgjatë gjithë kohës me zhvillimet e komisionit, nderuar shikues, por do të bëjmë një shkëputje publicitare.